Edhe na përshkojme në pëshim, po mërë... Përshkojme pëshim, po pa ki rrimë në përshpia, sepse... Po dhe vishën shkofshme në Liverpool, që thë ke në driti, velipoes Liverpool, se në Kanadje të kë. Tha e konë Liverpool, e fra Liverpooli më në kune, nësë pëmuj më shku dhe në prezen, puna vizave, velipoj. Velipoj t'i djallë e marrim që tu me 20 euro, ndash beston, e kom pas fiqin të kryt, ja vjetë shatit zotit shpis. Sa kibja dhe ke më të ranju, kupi mërë mërë masar, skalzesha, që skalzesha? Falimderit publiku, falimderit mësafirë që ishin sonte, special në kanarë Linda Akaj dhe Teuta Kurti si pjesë të oksigenit. Falimderojmë sponsor të cilët i kemi pas partner këtë sezon, ata jënë Altrade Center, falimderit shumë Altrade Center. Thëtë mos haroni se Linda ka dhe shumë benefitet tjera me qendrën e fitnessit si lërisi, jo vetëm në lagjin Linda, por edhe në tregun Kosovar me teknologji më të avancuara dhe me hapsiren adekuate. Sistemin Smart Home, shpit meshme, tash për me ti lecu pun të përdiqme vetëm me një klik, shumicin e pun dhe shpis të kryni. Shako ka kjo për mu, që shem të najt, du gru, klub gruja. Mu farbaksuzim du gru, ata vishja shtojnë edhe i nëthë. Mu thëmë du grun, ti bin 200 kg grun. Hapsira të gjelbra, kjo që do të kryot në ambjente relaksuse brenda kompleksit Linda dhe me urat lidhëse. Do më thonë, bjen shi, ty slodhësht se i kia to prej lamellës një lamellë. Edhe kujtonë që gjithë dvy një vend ku mundësh me shiju kohën, si në hotel ekskluzive me pishin, saun, spa, plus parking në toksor dhe të jashtëm. Kretë këto Linda Premium Residence e kumë pa projektin dhe im shku mi pa punimet. Pi thëmë edhe dishka për Linda Premium Residence. Jashtë modestisë, se përdu mja shkel modestinë e pronarit, se këta dhe një mojnë shumë. O, jënë humanitarë. O, ishala! Mesi përmanë, mesi një përmanë. Pse vla mesi një përmanë? Unë në kush për vjedhë pi përmanë? Pse mesi një përmanë edhe këto? Hajnat në burgë, servilat. Që ta pi kuptori që slogan që kuptit. Hajnat e kanë vendin në burgë. Servilat s'ka nevoj mi njek njerëzit mas, po shkot direkt atje ku a vebej. Po që, jo, du t'me folë ka herë. O, që shtu folin e në Amerikë. Modernatort. Modernator. E, sa me bo. Dëshekin. E mërë për shpis, dvjetër të lomitër në di, se dhe vetë që është të bëkom, sa herëhi me tutë, bu ka bëkë shto, këshërë shpinën me vetë, se kujtoj që e kumë lona të. Që ata kapë, ta logarisin 50 euro, ta japin një 3 flakë, në komoditë, 50% ma lirë qmimit që e ka, du më thomë gjithë me ta falë, bu. Komodita Home. Falim dhe e shumë komodita. Qokolatat, prodhus vendor, Rubito dhe Mambo. Fatmiri, falenderit Fatmiri, në ka siel dhe, njëta firmë është, në ka siel dhe Bioblast shampona për krejt publikur dhe për krejt stafin. Po isha Allah. Ma vone bojmë tërheqin, kush pifiton këtë dëshekun të, ja 500 euro për bëjke bëtës. Po isha Allah, si dijet me numra, kom i tërheka të rap. Nuk ka i gare. Ju kujtohet, sigur, që falë, në është marë ka lezetin e vetë, pëse shë kujtove ti? Falim dhejtë. Po, të ndronë mendin, të ndronë gjendë, është pit power. E njëjta kompani, pra BBF kompani, BBF kompani, që prodhën me dashëri, e ka siel në treg prodhimin e ti matëri, VRG Cola, me shije amerikane. Falim dhejtë shumë. VRG Cola, veç të api që ta. Ohohoho, që tu ma ka pru, Altrade, a? Ashtë Altrade? Ma vonë, për shoqë, ma vonë ma spjegonë. Ma vonë, se i kemi kandidat të këfizit, se në shumë të atërënsishëm, dhe me këpëtin e në armët në ru, dhe me këpër një onë i kishë punë, këshë... Për du mi tutë për fillimit se për një ma ka punë, është në kontratë punë një, për da për du mi falëndëru që një ka ardhë. Ata jënë figura të famshme, një, dy, tri, jënë të dytë sigurët jënë të dashura, kjo qetëre i sportit, më pëlqenë shumë, se përlojat me gjindë
ndoko që nuk ka servil, a një në politikane. Edhe kja mu më pëlqen, shumë, po më karan man vonë, lasë u martu qika. E shesha më që aty në për Gjakov, shpesh herë këmë qush ka blemë, si shka blemë, asjeve. O kone, holi ka pas ja 7-8 kilë kretë me gjithë dy korpa, me gjithë shqipë. Shka me bot i djallë. Pse për foli kështu se kom shoqë mërë burë. A ti ftojmë në skenë. Mimoza! Ismeti! MC Kresha dhe Gjelania, vijnë në skenë! E para ardhë, fushat, fushat, e para. Që ma legjenden, që s'lodhët për këkë, që ma këtë... Kresh, që kena pështu me qëta dhoma. A, me e pështu la e... A në falionin qëta... Ta shë që... E di, do, për një reklamu, tha... A po që ishë dek një orë, po mërë, me kesh, vishë për bimbi po dhomë, për lodha ishë. Luani, Luani Hoxha, mi ka po për marak. Shumë fort. I kum pagu, po e mëriton mja reklamu. Sa është zotni. Po, po, ja, ja, ja. Ja, ja, jo, sa artë kjeshe, po thonë, ja kum bo pa pare. Jo, po du me të meru, se i burri mirë shumë. Kom jaren. A mu i me thonë edhe në Petritin? Po, mërë, po, mërë. Mu i ka regundu doktor Petriti, është. A po, a? Nish. Super. Kur do mishti mullëraj, mi lyë dhe i herë me fërshë. Pse i ka qëtë bardë, ma burë? Po më qëtë pozitë... Jo, festimi e ko më atë bardhën. Apo, a? Unë e gëmë tretë dhe atë katërët e të bardhën. Me s'tu ka bo pi... Pi s'bardhëti. Ku ka bardhë të lavë. A janë isë me reklamu dhoma? Ushta, ty me fojtë. Jo, thashë. Te shuj, te shuj. Te rrë. Po, s'ku mbajtë stendet në përgjako. Ilbe, hekja baterisë e kjo s'di bunjallë të folë. A dhe shkjo e legendë. Ismet Monishi, trajner. Gjellane, ka Ylberi trajnot mas teje. Cili është Ylberi? Ylberi është i trajnë në start, plus ti ekstra. Ylberi është ashtë drejnëcioku legendar. Dënë edhe të qëmanë shumë si aktore. Falem dire shumë. Për dy arsye e sonë të këtu, si aktore mërkullushme dhe me nari kujtu, nga se arrojmë korë, po me nari kujtu këmë, një humorist të madhë tonin, një Trovicalinë. Blerim pecin, belim, o thimi në përko, ma vonë vim. Mës hajde. Mimoz, pse, hajt njëse. E, si ta sho, më qilën do ide këtë qera me qëtë qikë. Kuj thesha që bëse je për Londër, në keshke, thesha konkuro për Londër. Mirë ta kanë bo, Gjakovar. Ti djojnë, ma vonë vi, ma vonë vi. Hajde, duha trokite për shlajë. Ismet, hajtë prezentohu në se ojo mirë ishe harroj. Dë më thonë, si qdo shqiptar ishe harroj, më fil të kalu në ndonë, harrove që folëm e ty. Ku shqip, loti? Trener i futbolit. I trenta trener? Trener. Se je pak si... Edhe një dhurat të kom pregatit. Ti s'mu nëshme mbleme këta. Baba! Baba! Qërë, qërë, Ismet Munishi. Trener, baba! Kresha, dhe më më një mu që të t'jallojmë. Jo, unë e veshim e njerë, se unë i smetin e kam... Veshe shpirt, veshe shpirt, e jem ja. Pia ty, të më thonë, e desh, pastrim kimik, komplet. E më të këthy, e Gjakub qa, që moj, e... Dhe, veshe, se t'ka hije. Një smet, ku je që t'ash? Balkan, Balkan Suareket. Shuj bëse këfti fil hinë në kong. Balkan Suareket. Shka bo ty që s'petrin me një vam në Gjakov, kur? Idealit! Qëta është të pozat e vlazimi ku që zitë e akovës? Apo, a më shojnë, a më levdojnë që pëtë du? Shëtë a mërmene? Pa, gjithmonë, dikur së shonë, dikur së livda. Meranë si është me konë protagonist. A, që është fa taktike, buha... Vishë me shojnë, me bo problem! Që është me të jesë me Balkan? Mirë, sot kemi fillu së tërvitja. Po? Kur ki lujtë, ku ki lujtë për pare, na kujta? Kom fillu në karierën Flamurtar, pastaj në Maribor, Sloveni, në Turqi, në Izrael, në Ukrajin, Shqipni, në Bulgari. E kënë lejtari mirë? Super lejtari. Apo, ha?
Po që shto folët, ma vla, për që ata du sa I drejt për drejt. Të kom pa të I krosu da si, për shre që këtë ku ka. Sa vje që të bërë një smetat ku qësë kujtot, le? Se moshën e bëtë vetën. Mati jo kon. Mati për më bërë. Mati jo kon. A shkëm të Gjeki? A me thirë Gjek? Po, Nina ma shoqnishi. Ma shoqnishi, me se te pro me shoqni, urdhno. Okej. Kësha erdhe, shka dole? Po, për të mirë nuk thirë, veç me të buhorë, kështu që bashkën kuez në këti thirë. Po dhe? Me na buhorë. Se pi mashtroni poplin kështu që I një të meqëm, aty dilni me skenare, me seme. Urdhno? Hajde dhe? Ku, ja, ja, qysh atë dhe, ka dole, kena puni herë. Beli, ty të takon me folë mas shumë ti. Përblejmë pecin. Êshtë të vërtet se s'kom folë për Belin heq edhe gati kret gazetarë që më kam fëtu me folë me njëherë mas asaj që ndodhi. Nuk kom dashtë me folë se nuk isha në gjendje emocionale atër për me folë edhe Beli ka qenë që si njëri shumë I hareshëm edhe nuk ka pas qef me I pa tjerë të mërzit shumë edhe disha që s'kish pas qef me kujtun që asë I më në vërë. Kështu që unë kom punu me të 5 vjetë Kom pas knaqësin edhe fatin, sepse më kanë dimu shumë në punën tame që e bëjë edhe sot. Edhe shpesha edhe jemi përla, sigurisht, për punën, sepse aje ka pas mënyrën e vetë punës që nuk e ka kërkush. Edhe unë si shamsu me atë formë, shamsu me regula se pas shkollës që shme I bosanet, e aje ka pas qef me improvizu edhe me bua të për atë shumë sene. E kjo më kanë dimu mu shumë. Sepse jo më shliru më ndej për profesionin tabë. Edhe sot e kujtoj tash veç që shtoj që shka pas qepaj. Respekt, Bel, familja. Hajtë! Ka zama ta bëj një pyti qëfar ta bëj ke Bel e ti hinë në rolin tëmë. Oj fush, që ta bëj ke, oj fush, oj shuj, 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 hinë, falë dishka. Së dim se po vjen pak palidhe së tash. Shaka këm pasë, më ka dashë shumë, e këm dashë shumë. Shumë, keni pasë, vili një raport shumë të mirë. Pa. Që shene, a e një mirë, a valjone, këku sa njerëzit ka ka nërë të ati njerë. Shuj, fush, shuj, me s'falja për kaj. Unë po kom qef me full, që ako alidhje, që sa të mirë, o zëtë qaj me kravon. O, pishe, shuj, fush. O, zëtë po I mirë. Gjelane Tërbunja, këndoj Gjelane, kesh. Po t'lo për fund, që me da bon? Shemë sen. E, Eri, mirë? Mirë, falim diri, ti si je? Shakona, Isan. Që ti shabune? Hiq, falemi, mos që shia, je, mirë? Mirë, falim diri. Kusari Lila, je? Po, halo. Shumë për më bjenë mirë. Gjithashtu. A për vjene herë në Gjakov? Po, për shdo vikend. Shabë bon atë? Pedal me nga, më staroj. Ta kom jep, një kësi si ti. Pedal me nga, a si Gjakov është të pedal me nga. Me ngajt, po, ku Së fulli, në malë Gjakova, në malë që kjo është e maratonës malësisë Gjakovës. Këtë dojnë mi bashku Gjakovën, na e kena bashku malësinë, për ndryshe besim për na Gjakovarë që kena qefë me thonë, që masë pari kena botë senet, masë pari maratona në Kosovë, over apu Gjakovë Bajramësorë, kena bashku malësinë. E e ke dhe rënë Bajramësorët kajtë, Bajramësorë! Baramësur, sa me bot I djallë nënën e pjesë. Mimoz, nuk di shka me të thonë, vishë lumë për dëkëja që t'ka. O, zërë! Jo, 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 besim! Po të qaj gjesht, a? Jo, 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 për dëkëja, ja. E kush t'ka? A, kjo, lëdëkyjcat. Jo, jo, jo. Sa shpe kombinon lëdëkyjnë për dëkëjnë për në këtë gjishtë. A që shtu për bjetë, që sa mire pa presha, kështu, kështu, alternativa. Le politike në ona. Ko shkoj kë Ilir Deda, edhe ati ispire me Ivan. Dhe të ismetim nëse ka gjithë. Ismet, ku këtë një kërë që të trajnim ju në mes për najtë me Ivan? Thuj, pëse ti me I mira? Ku me talon që ta më mos? Ti moje këto. Me gjithë me të po aty me vrapu. Me vrapu? Po, me ngoj, me ngoj. Maskuj, që del ti përpora, kom përshka nga I. Oshtë artiste, kjo është inteligente. Oke, që që fa njeri, po coj? Se të një siklet, që si me orë drejtë orë. Besim, besim, se harova. Hekemar kablen! Jo, jo, harova, di shka se më kujtu për fillimit. Abo mi falendru mami në babin për dhomët që mi kam bo, se mas ju të falendru doktora.
Bobin edhe lopta atje që i bujnë tomlin e mirë. Qosh, qosh, kalcium. Ilbes, mi falendron, une falendrova, thaj falendron dhe lopt, falderit. Jo, la ato për nema original, jo kësi. Unë Ilbes me po më shku një ndi, jemi shefa. A kinaj të malë të përishne? Jo. Nalo. Me blomba i përmë, në shumë afrët djallë se përmë tu, tu ma modhe, tu ma modhe përmë tu. Mas pojtë prekë, huma mas shu që s'ka rëzik. Që atë blomë? Gjashin se kom këtë. Me alë t'asha? Në Amerike kom hikë. Pse? Në ka pas musë kom pas parëmi në dreqë. Apo? Êshtë trajtosh, së po në doktor Luani atje. Që shë blomë të mirë binë pisë në zeti? Jo. Me që kom shra Kalifornije farë. Ja, ja, ja. I beza, këtë dome kom hek në Pittsburgh, Pennsylvania. A, kërë e kom studime. Linje, po. A, pa të derti me kalzu që i kikrin në Pittsburgh, apo të dhe në dhomi? Jo, për një, motë jo, më dhe në dhomi, shtash i ditë e kom përmen. 900 dolar bëj kemi ndreq, e thash mi hek, tha 90 dolar. Thash e gara Gjekovarës, a heke djaq se ndroj e bëja tje. 900 dolar, ti me 500 dolar, kështë ble kryt komplet të ri. Jemi jo, jemi dhe mas prajnë. Jo, kryt të ri, mas dhe ti abon këto update që i ki kryt plët. A ti e në iCloud e marë. Që ta shbi, o hek një kablë, në mënë. Orë, në rrë që ati si mirë ke. E mërë burë në, që kujtë e njësa për? Feshtë të dua, shako të rej? Jo, në diçka në najsanë. Shumë, festimi është në Amerika, losu ordë. Apo a, po këta ka me i dhëmë ma pak a dhaj? Dhaj, po ke. Qërë, Amerika do vetë vju kanalu, po vaki që i kanë dhëmë të prejshë ta do, e s'pi jep mo viza, se punë e thëhi pa dhëmë kretë. Që shush me ndënë Amerika, me s'pi këthuj politikare tonë pa dhëmë, se s'kanë shka me hongër të ndera masë andaj. Humanist si gjithmonë, po? A që ti me kalzu me zërë, shë përshët me bo, zdo me përmema. Jo, jo, nështë një me përmen. Bën mera njerëzë, zbën me përmem. Që? Zbën le, u kry! Ismet! Ismet, e di që e ki kohën e kufizuar agendën e ngarkuar. Momenti kur do me shku, nëse eliminohështi na mujmë me ta botrikin me të rebelin, fill, nëse jo, ndrosh me dikon. Po, të falindroj, pse jo. Të këshim ta filozof të sajën të meqëm. Pytja por, 5 pytje mi muziki. Pytja por është thjesht e letë. Pytja thotë, qka boni mi moza për Gjakovën? Që se kupton, qka boni mi moza për Gjakovën? I qitin malj. Do, po. Qka ki bo për Gjakovën? I fjalla di, që te marrë mi moza a mirë? Të shaboni për Gjakovën, i një mova në vota, i thashtë të ma këta në punë, tha jo. Këmja që ta sëj votën, urna. Vasa këmë boza fër Gjakovën ke matë. Gatë më gatë besim ke punë, sa kena emision së unë të me folë për këtë punë. Për Gjakovën është punë proces. Puna e me për Gjakovën nuk është kryme 4 vjetë në Gjakovë, vazhdojnë edhe sëtë, edhe pse jem kuvend Kosovës, jem di shumë krenare që në mas i përvacoj ata qytetarë komunës Gjakovës, shty për projekte edhe për qytetarë Gjakovës e për krejtë Kosovën, edhe po më vjen mirë, ka njëherë thëmë, është ma lezeqëm e kom vrejtë në politikë, se edhe humbja dhe fitoria pjesë e garës në politikë. Po me hupë me ndërë, është ka herë ma mirë se me fitu pa ftyrë. Më shka është kjo. E kom pa që tash edhe vlerësimin edhe dashnin e njerëzve tamon qysh është mundi. Për një njeri që e donë vendin e vetë, edhe që e donë vendindjen, edhe për mu Gjakova gjithë mbetet pjesë që asaj kush jam. Shtu që, shka bona për Gjakova në besoj që është, falimderi ty që e ki rujt kujtimin tam gjallë në mision, ku ku djallë, sartë arë qysha misioni, shka boni moza për Gjakova. Në kretë gjutë, e thonë, bas, hakmi moza për Gjakova gëmat, gjermonisht, e italisht, e kutë zisha shokë. Spanjolisht, e spanjolisht, kretë është inteligente, mërdoj. Po, njëherë. E shfar shoki ka, ja. Dhe që është e vërtet që me shumë knaci, punët e mija po vazhdojnë halon disa, së për mujën së në pikrym, djallë zaj s'pjagjejnë filin, lomëshit. A me se bone ti, deputete aty për ta kona rogën, kërkën qëpë. Sa ki rogën? Sa me bomër, djallë, amilion kërëta. Rogën sa ki, si s'ki qarë pa kalzu. Jo, rruga është edhe në publike. Jemi veç në agencijën antikorupcione. Jo, la kalzena të të pas ty. Rruga e deputetit mundet më shku prej 1500 euro, në varsisht edhe pandej prej punës komisioneve, dhe në 2000 e diçka. Unë e s'jom komisione këpo, se s'jom grupë parlamentarë, kështu që
prej 1500-1600, varsisht sa ka seanca. E, shka boni ju aty, vla, për shka ti me marr rrogë? Me gjithë, ani, kini do ftyra atë... Ajen tigre, a shka jenë bëca? E qysh me vla, legislatura e gjosh, pi 120 dhe mund gjithë me veta. Shka boni marjot, po ti di me kalzu, drejse, ata as nuk di me kalzu. Shka bojmë, kalujmë. Si s'pingon një aronin, i merë 120 veta sa jeni. Po, 120. Vete 120. Po, vete 120, vete 3x40. A pi bjeqë ashtu. Mi marë, dhe o të buza a gjys, shko një në det, ma shtroj të kjo është anije, hini ma të buzë në det, natër e një. E qam një bërë fmive, une. Cilë bërë fmi? Të mive. Këtë humër ti? A, une mi këthuja, në 199 mi shpilloja, ja, smoj, smoj. Kryeministët Kosovës, kur këna bëtë po? A dhe kjo pytje e kësaj është? Ja. Fash. Kjo pytja 5. A mi a pranua, u përgjesh mi është të përgjakovën, a pështeloj diqysh? Sakt, hajt. Hajt, pështelova pak, mishin. Sa dit i kanë se bashko muaj 10 dhe janar? 31 dhe 31, 1 dhe 1, 2, 3 dhe 3, 6, 62. Merë. I mleva me shtyllë. E, të tenderat, qësh e këshem lëllë shta nëma? Me digitron, ma komplikushëm, s'kom punë me tendera. Si me të pas bo une, shumë e meqme. Cili është lumi ma i gjatë shqiptar? Drini. Sakt. Sa dorza ka gjithsej kali në gjimnastik? Ku ta shkime dhe në salë fiskulturës ku jëmë kohë. Kali gjimnastik, dy dorza. Bravo. Në cilin shtet gjendet Monte Everesti? Ka Francë, Zvicër. Shabuni mërë mimoza për vetë vetën, fillu mërë, mësëm këpë. Monte Everest. Jo Mont Blanc. Ja njësa me kërë për vetë. Kapim edhe i shanë se Gjina ka hupë zgjedit. Je, ka dolje, ka dolje, Monte Everest. Monte Everest. Në kili mërë. Te ishtu e pas ke pasë. Një valojën, një valojën, majtë. Po, shtetin ta veta. Tibet. Peru. A o bindet që nuk i di në pyti? Monte Everest, la, që shpën nga në përmallë e Monte Everestin, s'pidi. Qëta që i kam tutë, që më kja fru. E di, piftirë, sa o ti. Nësë o gotë, la. Por e kështo. Po, s'ka faj mërë 800 pyti e abone e kjo. Pesmer, ku mërë 800? Duhet ty me ta rejtë kovë, jo me mozët. Për vjetë syë nërësuj, 5 pyti, jo 800. Ta shtë ti mi thu ti kinu një thëm Tibet. Se ti për një zërtarisht se mas legislacionit, po, lënjë që shushtrani është Tibet. Tibet, unë i thash kinë, kjo tha jo, ta Tibet. Në kinë, në kili, tha ti. Unë i thash në kili. Jo, gabim e thash. Kili? Po, gabim. Po, ajo është në qile dreqet që thurit. Po, dhe është në Amerikë Latine. A, në Amerikë Latine. Po, po. E kina ku, a? Kina o nazi. E qysh folin ata? Ata kinezisht. Po, e ku ka jo? Kë po thët Tibet edhe Nepal. A tja pranojmë si ka u bëzgjetit zgjina? Jo, jo, së sa pranojmë, jetë e bona përbërë. Artist! A, ta shmu, a dhe rrën jam, ta shmu në mazi së tëllë, atër. Vazhdoje teksin e këngës. Oh. Po du me t'pas face to face, në shtrat, my place, my spot. Sa në që me thu ti, më bojnë më një hat, në ty po du me prej 7 për 7, natë për natë, du me pas hat, një jetu me pas hat. Theo dhe i her? Dhe ka shkru vet autore. Theo dhe i her? Qysho teksti? Po du me t'pas face to face, në shtrat, my place, my spot. Sa në që me thu ti, më bojnë më një hat, në ty po du me prej 7 për 7, natë për natë. E, i Gjahovës, ti a unë e boco? Jo, jo. Jo me ti, Allah. Pa shto? Ja, ja, së në duta. Ta e në artista? Nëse e kënoj kongët mire, kom përgjigje në sakt. Një dhja jetë sakt. Pëdu me t'pas. Pëdu me t'pas. Face to face në shtrat, my place, my spot. Senën që me du ti mbojnë më një hat. Me dy po du më prejk 7 për 7, nat për nat. Po du më pas fat, një ty më pas fat. Po su më shty po me në pak ma gjatë. Se edhe unë kom zemrë nuk kom aparat. Po vlasë shumë shpesh për tut nga po të buna bajat. Për ty jo mi itur, po lut me zdo nat. Mës me koni tepër, po du më pas ligon që plan kur jom pjetër. Me jetu këtë jetë si mos me pas. Tjetër më nisi me kontri edhe kur jenat vjetër. Po të shotë ty diri sa bi qeli sytë.
E shoh vetën me lace me letër E zhët kjo krye vepër me shion për tjetër Me shion për tjetër MC Kesha! Majhët e si djetë! A e një të knaqën ndjeje që tash me përzgjedhin për kandidat të kuizit. I love you! Me të mu. Që kjo është te për djali mirë, kush se ka përvu vetëm një mu. Më falë, Besim. Urna. Edhe ma herët të tha diqka, u deklaru që po lypë nuse, gru. Êshtu lypë nuse, mi abo që arë njerët. Po, që s'moj, unë bënja ti. Ti zbunë është kur qysh, ti vetës unë pja banë. Besoj që në shekullin 21 nuk është problema e farës qarja. Dhe të shumkon 20 që në shkon pak problem puna që asaj qarës. Ma problema që thash. Problema me majtë nusën, se me gjithë nusën. Po pëse s'pe dini e... Shumë zgjedhje kujtë me avotikim. Po s'da, kur je për shumë të ftyrë publike edhe gjatë sezonës dverës nuk i me konë në shpe me familjen tonë 14 ditë, për shembull. 14? 14. 14. Jo dhondër, po 14. 14 ditë pa dhondër. 14 ditë pa dhondër, janë një gruaja me të lumeç, për shembull, apo dën, për sa ta shumë zër, një njeri. Po, apo vetëm më mirë, ju kallzon njerëz veç fare jemi ndaj ata. No, ju kallzon njerëz veç fare, besoj se. Mund 14 ditë me najt as mundo, vetëm. Jo, pa sa çeto, çeto. 40 days, 40 nights, është një far filmi, më duket diçka çfarë. Ti, po, kjo, ti, që a tha ftyrë publik, ha? Po, kur i e ftyrë publik... Mimoza, tru publik! Mirë, ju është s'pi bërë një herë një regjistrim... Kërë, s'pi merë një herë një kërë me kësi regjistrim për koshëm. Po. Kështë që një asfalt e o mija ka gropa kësi sebe. Aha. A ti thëmë për ty? Ti se i thëmë mas emisionës, më s'po ga kuftem. Ti thëmë, unë e se shqiptore, më bu mi thëmë, ti thëtë në kalut, kjo, unë i thëmë, A një veçtuj, jo bashkë direkt. Hatë për ti se e thëmë krejtë. Silja pak, shko dhe në kinë. Dhe në Tibet. Ma shumë për që në krejtë, a une? A, që tash. A vonë me shkrujtë përgjigjen këtu, se lo apësa në këni dhunë mjaftushëm. Po? E më ndi... Më thonë e dhunë, në konkurencë e dhunë, a? Në konkurencë. Ne, me së lasdra forë, se du më thonë, ki konkurencë. Mirë kuka. Kaotike është diçka që është rregullt apo pa organizim? Diçka që është pa organizim, kaotike. E kumë një shpesh lojme e një këtë shembull konkret a kinë, një shembull konkret kaotike. Po... Zakonisht përdoret si term në politikë, është term politikë ma shumë, që ata e këshyra me mozën të lejtë. Kosova kaotike. Po, për shembull... Kosova kaotike. Funksionan. Marveshja me Serbinë është kaotike, për shembull. Dhe negociatat me Serbinë në këgja kaotike, për shembull, për rasteve të funit, që kjerën kaotike, se sënë ka qojnë kërkën, shkojnë të ushty, për shembull, që kjo është kaotike, është pa organizumë. Për mi asë gjatë mandatet vetit, se këta bojnë trika. Ato se dione, po që për në afruat në televizion, me qenë se kemë të full për terminologi. Cili vend banim antik është ma afrë Sarandës, Butrinti apo Apollonia? Ata është du më të kalëzë në diqka. Jo, me se kalëzë ati mu. Êshtë Butrinti, por nga mangat se Saronda, mangat se Butrinti pi Sarandës është Finiqi. Finiqi është edhe maj vjetër se Butrinti. Pi shtire dy opcioneve. Po qëmë për ta kalëzë opcionin e tretë. Êshtë Butrinti, opcioni dyqë. Po, cilë është gjithja? Butrinti. Cilë o Butrinti. Për të Butrinti të është një katon, ose është settlementi maj vjetër që supozohet në Evropë. Vendbanimi. Po, vendbanimi maj vjetër në Evropë që supozohet jetë, e ko emnin Finiqë. A kena kalua të pari? Po, është në rrugë për Sarandë. Me njerë ofër, dhe me thonë, Butrintit, e ki Finiqën, po me supozime prej arkeologëve, është, dhe me thonë, vendbanimi maj vjetër e prapjan. Bravo. Supozu. Të duam. Alo, super, në gjithë. Ti me logarit! 1-4 ta e numërit 28, kresh, sa? 7-4-28. Maraj, sakt. Cili shtet ka një dhe gjuzë zërtare? Vesh që kalëzëma është evropiana, është... Për një mojmë, së është në Evropë. Ajo, Afrikanë, nëse është... Edhe pak, në është madhe qëta shumë bukër je. Ha? Po, në Afrikë. Në Afrikë. Po? Atëherë i shdoshtë me konë Kenia. Jo, prit, jo, jo. Se Kenia ka shumë gjuzë zërtare. Prit. Një mdhejt për t'i lypi... Në t'i dhash në stekotë. Për ta kalëzëj një kongë të grupit Simple Minds. Okej. Emni i një njërit, pjesa dytë është
Day. Ma Mandela Day. Ah, South Africa. South Africa, ok. A dhe pranojmë se i ka përgjede pivoza. E shkëmbim, e Tibet. E kjo kamba se dytë janë qasim, me si lebe folë. Ismet, si quhet djali i babes së Diego Armando Maradonës dhe djali i Ismet Munishit? Diego. A ha mirë? Kupitini mëra, keni bo ju djali na? Zes për ju! Djali i Ismet Munishit dhe ka emnin Diego pse? Sakt, bravo, pidika, ku kënë gjarje. Pse Ismet Diego? E kom pas idol, edhe e kom, Diego Maradona, saj për ketë futbolit, jo pikpamjet e tina kështu politike, kështu sepse nuk shquhet shumë, vetë si futbolist, nuk shquhet shumë, nuk është për shembul si unë inteligente futboliste, pa e vështë. Sa shqiti? Ja. Jo, po që si një është bërë duhet bërë. Edhe, ka shenë lejtor fantastik. Talentin e ka pas edhe, bitë gjitha, e ka lujtë futbolin me një pasion shumë të madhë. Që është shumë e rëndësi për futbol. Pasioni është dishka që i rezaton. Ai edhe ka bërë shumë për, e ka që kupën e botës në shtetin e vetë, që s'po mujnë me botë ashtetutje, ka lojtarët ma e është Mesi ai tjetëri, po kjo është i veçantë. Po me që dhe ko një farë hejnja të me dorë të bo golla. Dora e Zotit. Po dhe, e këti, po kjo e bëjke si hajgara ato. Se më ljakon pa vetë që u ko një ti. Instikti dhe qash ka posë qef me fitu që i falë. Se pës mi bo dhe me dorë. A është lojtarë maj mirë gjitha korëve si pas te? Po. Maradona, ka reagime ta këta mes... Po, Maradona. Mesovitët, Ilberi e këta. Se mojnë men Maradon. Ta me sovetët, kër të fitën Mesia kupën e botës për Argentinën, atëherë mundëm i thonë që e kallën Maradon. Që duke nga demokrasit bokë si publik ka bolë, duke mi qëtësu shqiptarë. Ismet, cili plas shqiptarë është me një jukë? Dërmi jukë, Savili apo Jale? Jale. Ma një jukë të Shqipërisë, kupto. Samili? Sakt, nëmër 3. Kundër kujt luftën Toreadori? Kundër Demit. Sakt. Kështi ja e zjarë Dema që në parlament. Nuk janë. Qërë kësë ishë bo? Sanë s'kishin bo, këtë ishin dalë të njofrëm. O, kuja, apëkëtua ti që më rujshë. Mone dhe cilit shtetë është zloti. Zlota. Kishe ti ta, me e, sa vje që i kismet? I bëj 45. I bëj, do më thonë ty, nështë atë të kara me shku në ato vende me ekmejka, me olopë, me si sene. Zlota, Hungari. Forinta, Hungari, bravo, po Zlota. Sërshojnë, dhe tja që lënë. Zlota. Levi në Bulgari. Levi në Bulgari. Poloni. A e konë në herë? Nuk jem konë Poloni. S'ke lujt kora? Nuk jem konë Poloni. Kufi me Poloni, nuk rajim. Po? Nuk rajim. Ku shakë e shteti Polonis? Varshava. U kryj sakt. Në mes të cilave kontinente gjendet kufiri i datës? Mi boza, adi shka kufiri i datës? I dakës? Datës. Datës jo, se ti. Kresh? Shudi jo. Kufiri i datës, kur shkot me anije, për shemull, të ndronë Të ndrënë data... A kufiri datë! A pësa, s'pëllini mirë, jua? A thash kufiri dajes, jo! Jo, na datë në mërë që përësën, nëse se na i kërësën. Datës për orë, si koncept nuk e kuptu. A thash përdo një mund zera, bërë. Jo, për një zera, nga është zonë, qashtë. Kufiri datës shuëtaj, tash. Ja, zonë kohore shuëtaj. Ja, përdo më roja shka. Zonat kohore datë 24 zona. Bota, sikur që Amerika që është 6 e 7. Kufiri datës, që aty ku t'jema anije të përsëritet data, jeme 30, apet del me 30 njëse jetu ardhë, jeme 28 njëse jetu shku, tu t'mi ka përsy një ditë për më barasu. Ku o që e vanë, mësi një ma? Nësë cileve kontinente? Ngushtica Beringut, për t'një maj. Ngushtica Beringut? Ska me kopiu, vetë. Amerika dhe Rusi, kontinenti... Rusia ku i bjerë anë dhe më konë? Azia dhe... Amerika. Maraj, natën e mire, bafsh! Si quhet partneri Gjelane Tërbunjes në skeqet humoristike Udhëtimi në përkohë? Që si
pyetje të vështira se kam prit, po nejse, okay. Blerim Pece ose Beli që e njohim na. Sakt. Poezia në një frashë quhet Bakti e Bujqësia, po Bujqësi e Bakti. Mas pari me Baktia, nejse. Ma ndej me Bujqësi. Qashtë mas i dalim Bujqësi. Sakt, Gjek. Qëfar kafsh e tërheqin sajën e babagjyshit viti 3? Unë kam emrin Gjejlan që do me thonë drenush. Qëfar kuptimi nga latinishtja ka fjalla sus, s-u-u-së? Nëse lidhët diçka me kongën e Ronës, se po sa Rona se ka shpik kitë fjellë, Rona ka në i e ka shpik kitë fjellë kongë. Ashtë me qajt ose me shujt? Ose, pa, pëtë i fjallorit, pëtë i fjallorit rëmë. Po, nuk e di valoj. Ashtë pytje shumë personale që pëtë a boj, po... Personale? Përgjegju, sus, shë dhe bëthonë. Shumë personale, ako pytje unë s'kom kulturë, se si shdash mja bo. Sus. O përgjegje pëtë a pranojnë, është personale, se thati. Sus, dhe bëthonë personale. A po? E, t'ka të rullat kresha. Kresha. Sdo mos me kongën që e gnojnë fillim. Apo, ala, lira. Kemi sa ta indesht e din, ata shqip tekstin që dinu, da është me ledzuhet dhe që... A e din që pjesa jo? Po, ala, lira, ti ishe dhe më thonë. Êshtë kur gjo. Cili shtetë Amerikan jo ishullor nuk kufizohet mas njën nga shtetet e bashkurat Amerikës? Jo ishullor. Për shemon, Hawaii është... Ishullor. E, bravo. Edhe vjen për gjuhës arabën. Që do të thonë, që do të thotë ishujt e erës. Hawaja, Gjizur al-Hawaja, arabisht. Ty besti fort. Honolulu i bjen ku e kena gjithë perlen. Që ata lulu, arabisht është perle. Honolulu është ku e kena gjithë perlen. Që ata Pearl Harbor është në Honolulu. E kanë gjithë perle, për të vilidhë me Shqip. Jo, jo, Shqipja së bërë me Shqip, është në Honolulu që e nërë mislimu ata. Po, Japones, Gjeks, kër ka fillu, do me thonë që ju inkuadru Amerika në këndër Japonis në luftë, u konë përshkaktin që ka ndohë sulmin Pearl Harbor. Por, supozohet që Hawaii e kanë zbulu detartë Arabë. Edhe, kër kanë shku në atë venë, i kanë shkuit ishujt e erë, sepse dihet që Oceani Pacifik ka shumë erë, përshka këse nuk ka bjesh kminol erën. Po, pëse cili ditë pas ka bjesh kminol erën? Zakonit, përshamon, oceanët e tjera kanë bjesh kënërmjet veti, kanë tukë kënërmjet veti që ka bjesh. Mimoza, shatë më thonë? Lule, një loj i lules. Edhe salat. Edhe salat. Edhe lëngë. Ashtë kanë bo, salat kanë bo. Kushe që e shtetë? Kur s'kom qëndru mirë me geografinë, asë një erë, veç që... Që pëtë me që unë, pajtove që geografia është qike mirë. A unë me që o pajtove, është një shtetë jo i shullorë, i shteteve të bashkurat Amerikës, për shemëll, Mimoz, ku e kohën ti në Pittsburgh? Pensilvani. Pensilvani, është shtetë i shëbëave. Ka shtete për plotë, jo Texas e ku ta dimë në të gjithë atje, është një shtetë që nuk konë qitë grumë, po atë qyshë si qitu e ka pas blek të apirusi, sa breka. Vetë. Po, me do seja, me në për të ftofte, me zdishka, se për më thirë dikush. Qitu vjetë vota? Në Braska. Vjetë vota? Aljoska. Aljoska, anë i ftofte, ma tje dhe atje ftofte. Bravo, qëra sa... Rezultati. Po nuk shë... E, ngo një shka kini me thonë se në intereson tash, në intereson sa në gjini popullin e juj. Pyetja në portalin tonë oxygenpress.info ka qenë, i kena vetë njerëzit, a preferoni bregdetin shqiptar, apo ndo një bregdet tjetër? Shka ju mërmemja, shka kanë thonë, mas nëjna ka lëzani ju, shka këshit bo. E ku i ki susta të mi prejkë tangë, që di për para? A susta më hesë, në dojë mekanikën, kombinimi i Newtonit me Einsteinin në jemi. Pak mekanikë, pak relativisti. Por dhe, shka ta mërmene kanë thonë, a dojnë bregdetin shqiptar, apo bregdetin huj, o fjalla për pushime që tash? Bregdetin shqiptar. Kanë thonë, kresh? E bon, besej. Ismet? Shqiptar. Bravo. Shqiptar, besej. Shqiptar. Kush i afrohet me përshindje, bravo. Kush i afrohet me përshindje, i fiton 20 pik. Hajde Mimoze, para sa përshind ta mërmene që kanë thonë, që na preferojnë bregdetin shqiptar, edhe bravo që ashtu duhet. Me sigurini. 50 plus, 50 centi kafe. Tha një një ditë, ta shërbimi i keshë, ta shërbë, dhe më të qunë San Diego, 12 dolar bë një kafe, edhe ja dy boksa të afut kryje, se si ki ftyrën t'i për atër. Sa përqind, kush i afrohet mas shumë t'i sveti fiton 20 pik, Mimoz? Unë e përbesoj 75%. Jo, mu për më do këtë shumë i madhë si përshindje, besej që në është 4-3%. Jo, kresh, si të ka ma shumë, më shumë se 50. A 50? Okej, sa? Aha,
57 është më. Mimoza tha 75. Po. 57, Ismet? 65. 65, Gjeki? 73. 73. Kesh 59.8 është, kush ju ka afru mas shumë ti? Unë. Normal, shëj e i zetë që kreshës jo. Ildar, bëni gati numrat, se fotofini shpytje nuk besej që dorë. Dërimi hingar, kush përdi ma shumë? Besim, ma ka mundësi me ikone. Bravo. Unë falenderoj shumë, bravo. Që na kem ledhë. Shumë falenderit, kërkoj falje. O, të dua. Ismet, ditë që të përqafje dhe shko. U të rejtë vetë. Ismet, I love you! Falinderit shumë, presim në sezonin tjetër intervjist speciale me ty, sa apo që është ta, nuk u koni meqem se korone, kom qefë se sebe. Ismet Munishi, falinderit shumë. Falinderit shumë, shumë falinderit. Natën e mirë, natën e mirë. Që një që jep dorëheqje, që politikon i vërtet. Natën e mirë. Jusiri Kadir, Ismet, rrëdha marë, falinderit. Në shkoj Ismeti, okej, Ismeti. Më ka knjash, tri tema i pari, mas mirë ke rezultatin. Apo, a? Po, zgjedh i pari. Një nga pytje, du po thonë tema por është kresh në tri etapa bëhot. Unë ta ledzoj në fillim. Lindi në Gjakov, ty që ta pret me ne, du shme thonë Mimoza Kosari. Nëse se din në etapën e dytë shtoj edhe dishka. A din, është e meshme, po usë buni për gjuhë Mimoza, shë buni për Gjakovën, ti mund është bidit kusha. E kuptove. Tema nëmër 2. Cilat jenë ato dy shtete që? Ves, mas ne që e kanë maru qëto bashka, kanë botë qëto. Oke. Okay. Qështu? Dhe tema nëmër 3, do të doja të ishte kështu, për është ashtu. Oke. Okay. Cilin? Qka? Për të mi zgjedhë? A, dhe që ato dyten. Dyten me cilat jenë ato dy shtete. Mimoz, mas i e barabart me... Me Gjekin, për jopin për parësi kësej. Oke. Okay. Sepse është aktore e dënë populli. Këtim? Oh. Besim, unë e janisë. Mimoza kryeministre, me s'përbojë Mimoza kryeministre. Fanderi, fanderi. A për më thirë mu sekretare shanë, me bëmë bukë kryeministre. A për dënë që ato në tri etapa, a për dënë do të doje të ishte kështu, për është ashtu? Cila është ajo me tri etapa, që është ponisë, që është në falë? Dhe më thonë, jem ka të shash shumë optimist, jem që ki me hupë filë. Optimist që kime... A përdoj që ato, a? Po, që ato përdoj. Mja do të ishte, po të ishte. Pa, ti tash. Qasi, unë e metë që ajo. Për kreshen. Cilat jenë ato dy shtete që konstruktuar në aeroplanin Concord? Britania Madhe dhe Franca, Concordi është aeroplani i parë supersonik në botë që është marru. Shpejtësia supersonike i bjen një shpejtësi që kalon për 1000 km në. Jo, 1200. A 1200? 1200 o një ma. 1198 sot. Për që ato është ajo ma. E di që 4 ori ka bo një Londër New York. E ki pa Stingin të flutëru. Stingi ka përdo Concordi. Jo, jo vetë Stingin, po e kom pa dokumentarin se i këshu. Po, në dhe pilotin aeroplan ku është ku Stingi atja. A din tjetë sot. Sakt, du më thonë Concord, e kanë hekë për prodhimit flite që ka konspiracioni mili largusë o konë shumë konkurentën jo, prege. U konë shumë i shtrajt për kostën sepse i kanë zonë veç 120 vetë atë dikonë. Dhe ka bo problem njerëzve, kompanive tjera, fjerë, po, se kanë përdojë, se shumë i shpejt. Normal që ka bo se për 4 orë shumica e ftyrave celebrativ të botës i kanë përdojë Concordin për shkak të... Vedina e me hunë si temen që u konë vip. Concordi është për nëryshe shkaba e Amerikës Latine, vjen prej mondeve. Shka zdin? Shumë sa në zdi, po dhe shka vjen. E Kondori? Nëse ti përzi me Kondor Fly. Pa, përzi me Kondor, bravo. Kondor, Concordi është në gjeti. Li, me cilat e ato dy shtete kresha jam, që lidhen me zveti me ngushticën e Gjibraltarit, faktikisht i bje mu da se ngushtica e Gjibraltarit. Tash ti bjen Gjibraltarit me Portugalinë. Shtetet, dhe Gjibraltari dhe Portugalia, dy shtetet. Gjibraltari është teritori anglez, po në kodrët ku jo? është në kodrët Portugalis, po është shtetet. Spanje. Sponis? Spanje. Me? Karshia me kusha? Ti bje në Maroko. I love you, sa? Në, se kom problem se që ato u bo zbulimi pari, Jean Cousteau ka zbulu atë që nuk bashkohet ujë jamel me ujë në njelmë. Njel. E ka posë në Koran atë farsenit, tani e ka marrë vesh më ujë. E kja kablën edhe këti. E ka posë atë, e ka marrë vesh më fundë. Po dhe... Veç, cilat e në ato dy shtetë? Veç, unë e di që Gjibraltari u konë koloni portugeze, jo vesh angleze. Ajo është tokë angleze. Sot po. Një tabë, kablën ka dollë, kresht pas ka dollë. Nice. Gjibraltari është administruar prej anglezve. Edhe sot. Edhe sot. Cilat janë ato? Jam një Gjibraltar, edhe ajo është arabisht. Edhe ajo është arabisht. Shka të më thonë Gjibraltar?
I vjen vani një kodrinë e madhe. Ti herën e kaluar e thëshe kretjen shqip tash dolën arabisht tash. A thëshe çdo gjë Nica, qytetin Francë, Nishi. Ato kom thonë për emnat e Evropës antike para kohës Renesansës. Në e nga të vullë për emërtime mas kohës të Renesansës. Ma përpara shqiptarët arab t'ju në konë në botë? Jo, në botë ju në konë ma përpara në ashta me thonë kështu i bjenë sumertë, për çka kena informacione. Nëse ata i në konë... Në ndërtalt, pësë ju në konë homo sapien. Jo, ka sa dush, ka sa dush me në ndërtalt. Po përveshen mirë. E ku sa felle ka të gjuhu, unë pëtë kuptaj shumë. Hesti shuj. Shumë pëtë madhe. Në ndërtali u shduk si njeri sepse nuk e ka përdur fosforin, s'ka ungër peshk. Kër e ka këshyr uj në ndërtali, e ka po vetën pasyre, s'ka pos imaginot që mundet me pos diqka mrena. Nësa ta e thakë. Pa të të shikën të uja. Cilat janë ato dy shtete të lidhura me urën ambasador bridge. Ambasador bridge. Një urë madhe gotë. Shkon pi, yhyhy. Shtete për i bjerë me konë... A me t'i bu paka jo? Jo, një mon pak, së së përdi, është një urë. A është dikun... A, nështë a është në... Hajde, hajde, hajde. Danimor ka mesin... Jo, Oresund të thire taja urë. Oresund, okej. Po do me thonë për i malë mesin Kopenhag. Jo, që ato minuva, pa. Jo, ambasador. Aherë për i bjerë me thonë për i Anglisë në Francë. Pëjtë, pëjtë, ka dole. Jo, se La Manche i gotë 4 km. Jo, s'ka urë, e kipati, ki juhtu, s'ka urë atë. Hajde, hajde, hajde. Urë që i bashkën, t'asht në Turki, ura bashkën. Dy shtete, jo, as Bosfori. Hajde, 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 hajde. Dy shtete me një urë. Michigan Lake. Aaaa. Ku shkojnë aji? Në Amerikë, atërë për bashkëj ka dy shtete mranat Amerikës. Jo, dy shtete. A, Amerikë Kanadë, se se ke vetë mimozën që të pyti, pëse në të mbralzove të bile. Po të këpët kalëzën për rrugë. Ti mua, ku për mërë me fojtë. Saftë dhe këshës, këtë këna mjë një mu. Kërkasin të rrugë. Ti mërë që ta. Pash në zhjetë gabi mirë. Cili personalitet lindi, personalitet i famë shumë botërorë, lindi me 28 janar 1955 në Paris, në Francë, në kanë imu njeve shumë. Neve nga ka një mu? Uff. A është politikana? Po. Për më përmi ditë për të parën 30 euro i fitën. Po, valojë, që shto kjo? Politikana. Po. Aja, e ka italionë në gru. Aaaa. Carla Bruni. Carla Bruni në ka gruar? Kësh, po. Sarkozy. Bravo, i. Maraj. Po, më falj, politika është diçka që unë i ri largë. E që shë dite? Po se e di kone pa gru. Po pra, pi që ljo zëjke, pepe shëkur dhe ataj, atë mërtja, me kreshe në ma Sarkozin. Artist është kresha. Sarkozi herë, narkozi, mas nesh Sarkozi. Vi ta boni narkozi. Prej herë 30 euro, se gjina. Gjina. Ate një mojmë dhe mimozes, se gjina e ka u zjetet në Gjakov. Do të doja të ishte kështu, për është ashtu? Do të doja që mu mu ka tek. Do të doja të isha kryetar e për si janë. Jo, më faljë. U habita. Ma i bukër, unë Ardi Angjini. Ti ki i sharmë të hatashëm. Do më tonë Ardi Angjini jo. Jo, qashtë. Ma i vjetër, unë Ardi Angjini. Së është... Mosha është gjëmë veç numra. Është kvaliteti jetës. Jo, rënë, mimoz. Ti maja kvalitete jetës, ku ti bët ti 89 vjeqe, ti dekën tokje. Jo, stok for life. A një 108 vjeqe, ajo t'i ngajam. Po nganë, po mas e gjelit nganë. Merëm si mljohë. Jo, e gjeli mas meje. Mas. Do të doja që 78 bëjshin 48, por bëjnë... 56. Bravo, shumë e mesh, një kam të fason më që bërti me vëpën qatë. Ja, pëse ju për t'ju spjegoj njerëzve se do t'kejt mi dit arsyn për tabelë shumëzimit. Djalin e kom klasë 2, e tabelën shumëzimit e kam su, e resht kom su, edhe shumëzimin me shtylla dhe pjestimin me shtylla dhe tabelën e shumëzimit. E kom të fresk të akshtë. Asë mujtë djalin me qitë në klasë të parë, nivell edhe matë njerë, po pas kënë dytën, a? E ka qenë në të parën, ka dalë në të dytën. Kujtova që e dy kështi. E ta shto po e përfundoj të dytën e po bom gati për të tretën. Dëku. Dali më thysam. Sa fmi të bom mi mos? Dë. Dë. Qa të jem nalë. O, pandiri. Jo, për të shose, pas ke blef i stonin e shtrajt, trak për trupi nuk rëzikon ti me blef i stona më gjondë. Do të doja që kompania Samsung të ishte kompani shqiptare, por është? Koreane. Bravo, një moj edhe pak, për cilës kore, e ma e din kretë. Komisjubur, mëre. Dole më të veta. Qysh, mëre, qëfar pyti është kjo? Sakt. Do të doja që Kosova të kishte densitetin e popullësis më të madhin në bot, por është cili shtetë me densin më të madhe?
Cili ishte? Një mojëm, në Evropë, i vogël, sa villa, sa sen i politikanët aty që pëfolin. Në Evropë? Në Evropë. Tasha në Evropë, në botë, ka bunë. Ja, në Evropë, ja afrojmë se gjenej, ka u zhjerë. Kush Monte Carlo a? Qaj shtetë është në Evropë, tash. Qaj që ka dëndësin matë madhe, është në botë, po në Evropë. Kupton, nuk është cili, nuk o pytja që kështeti që pëta thëmë. E ka dëndësin matë madhe në botë, po për minimu kësaj i thash qaj shtetë që për njëpim është në Evropë. Ka dojnë, tash. E kuptove, kresh? Këti, për me një vila, vila sene. Po dojnë, po ku është? Qaj qytet që e përmene, ku është në? Monaco. Ashtu pra, sakt. Pa njësë mësusen. Pa njësë mësusen. Loja me numra, kini mësu lojën me numra. Rezultati, kresha është në përparësi se treti kanë ditë. Shumë të me që me i kanë bëfasoni, ja. Si kom ditë ketë, një ose dita, një... Ska lidhe, në sonde e kemi shtu, kresh. Nisja i pari, lojën me numra, e dyta janis mimoza, prap për të sulmojmë ty se je politikane. U kom para gjionë. Gjitë dole dhe gjakja, pjeqë së mërënësi. Kresh një numër të shifurë. Mimoza dyta, gjek e treta. Shumë jam optimist që kime rënë që të lojë. Hajde, 2-9-3. 2-9-3, asë një që lunë, asë një fiksumë. Bravo, Kresh, ju ka një mu shumë. Mimoza, kusari, viz lila. 4-7-8. 4-7-8. Ashtë një që lunë, gjek? 4-7-4. A përshkanë fillë? Ku bëllë dy numra, vla, mu përmenë prej 4-7-4, është emisioni, 4-7-4, skifa e inercionit kanë grej. Numrat e ndryshëm, tret e ndryshëm. E dhënë tash numra? Ja, për e të gjerë. Ja, për e dhe i shansë, dhe i shansë. Shapa bojmë? Që shapa bojmë? Një numra, maj, herë, të shqyë. Një numër të shqyë. Një i që lumë, këtë e mimoza, ish? 4-7-8 është një i që lumë, nuk onë vënd. 4-8-6. Do më thonë 4-7-8, ke një qëllun, 4-6, asë një qëllun, asë një i fiksun. 2-9-3, 4-8-6, hekni i pilojës. Kresha jam. 7-4. 7-4. Sa? 7-4, edhepse një 4 që si patë nevojë që hajtë. Okej, ani, së ki keqë. Po mirë është, qështu dhe luët. 7-4, kresh. Një qëllun, një i fiksun. Mimoza në zerët është dishka. Po... 7-3-1. 7-3-1. 7-3-1. Dytë fiksun, Gjek. 7-4-1. Dytë fiksun, Kresh. Atëherë, nishi... Më së të khazesim, falni, se zdi, zdi. Më së falni. Se habita harrova, si këtaj kam kundërshtarë. Atëherë, unë e pomenaj 5-7-1. Një i fiksun, dytë qëllun. 7-5-1. Se prej nati? Gjak kime marë, gjak së më manin. Të rritë transfuzionin që aty letë për dy boca. Lumë për dëkëja që të ka. Lumë anë kena të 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 të. Gjek, të mujti mimoza! Jo, shumë mirë, se shumë është në zetë këto. Fitun femnat, asë të dhonë këtë direkt. Mimoza vjen prej politikës, këta kanë bojnë me numra shumë. Po. Edhe une me fjallë kom të bojnë ma shumë. Gjek, falim dhe që në të. Falim dhe të dhe. Kime nga prej që atje? Ku? Që ti Ilberi? Të Ilberi se gjetë ka pra... Ilberi, pinqë... A bojnë me ybë në altë? Vetëm. Falim dhe të. A të më fojnë në tonë publikët në atër e mire kësi seme. Falem dirët, në keni gjithë pa përgadit sonë të qëshënit të e po. Edhe në zeti pak, edhe jom trullu. Plus besimi që trullon kështu vetë me vetë prezentën. Gjeki jem rekullushme. Gjelana Tërbunja, publik, me Mimozën dhe me Kreshën këtheme në asociacionet akshim kush përfiton. Falem dirët.